të ndëruar të pranishëm, të ndëruara familjet e dëshmorëve Mehdia dhe Suleiman Bityqi, të ndëruar veteran të ushtrisë lirimtare të Kosovës, të ndëruar zyrtar komunal të komunës e Drenosit, të ndëruar kryetar i komunës e Malisheves, zotri Ekrem Kastrati, të ndëruara shoqata të dola nga lufta, i nderuar zotri Bistim Zugu, i nderuar deputet zotri Ferhat Shala, i nderuar drejtori shkollës Mehdia dhe Suleiman Bityqi, zotri Durimesh Kurti, si dhe ju të nderuar bashkëtar, biznese, e ju të gjithë të pranishëm. Jemi mbledhur sonte këtu, në natën finale, të turniri tradicional Mehdia dhe Suleiman Bityqi, për të përkujtuar, nderuar, veprën heroike të dy dëshmorëve të kombit, ku pikërisht, me këtë datë, 16 prill 1999, ata ranë heroikisht për të mos vdekur kur. Në mbrojtjen e dheut e tyre, vetëm që Kosova, të gjithë brezat e rinë, që vinë, ta gëzojnë lirinë, që atë shumë sakrifikuan për të. Ngjarjet e tilla, ngjarjet e tilla, si që është kjo organizim, janë gjëja me vogët që duhet bëjmë për të ndëruar e përkujtuar veprën e heronjve tonë. Pasi që gjaku i tyre e i shumë heronjve të Kosovës, i derdhur për liri, duhet e jetë frymëzim, vullnet e dëshirë, që të gjithë pa dallim Kosovën të bëjmë në vend të zhvillimi, vend ku të rinë në vend të ikjes, të shkollohemi, të aftësohemi, dhe të punojmë që ta qojmë në vend amanetin për të cilin luftuan e sakrifikuan e dhanë gjithë shka që është e mundur të gjithë heronjët tonë. Me lejoni që tani para josh të shpalosë në mbarvajtjen e turnirit. Pjesëmarrës në turnirin tradicional madhështor Mehdia dhe Suleiman Bityqi ishin rreth 100 ekipe nga e gjithë Kosova, ku për 14 me radhë, po sa djeli për ndonte, i madhe i vogël kishim vetëm një adres. Qendra sportive Ariosi, Shati Bityq. Për të përcjell nga ofër, spektaklin, emocionin, adrenalinën që në kanë dhuruar me net të tëra të gjitha ekipet pjesëmarrëse. Për realizimin e këtij turneu, kanë kontribuar shumë biznese, persona fizik, bashkëtar, veteran të ushtrisë lirimtare të Kosovës, njerëz të vullnetit e mirë, pa të cilët do të ishte i pamundur realizimi i kësaj ngjarje madhështore. Për çka edhe ne si këshill organizativ po jemi shumë mirë njohës të gjithëve, që ndihmuan në realizimin e turneut tradicional madhështor Mehdia dhe Suleiman Bityqi. Në vazhdim, për një fjallë rosti, ftoj kryetarin e komunës e Malisheves, zotri Ekrem Kastrati. Falënderit shumë. Përshëndetje për familjen e dëshmorit Mehdia dhe Suleiman Bityqi, deputeti Ferhat Shala, Bisim Zogaj, ishë ministrë që qërë Bityqi, veteran, aktivist, ushtar, ushtar të ushtrisë shqiptare të Kosovës, nxënës, sportist, ju të gjithë, falënderit që i keni këtë pjesëmarrje për të nderuar dy emrat e dëshmorëve tonë, dëshmorët e cilët dhanë jetën për lirinë tonë që ne
sot e gëzojmë, përveç lirisë ne po gëzojmë edhe frytet e lirisë, ku që është aktivitetet sportive dhe gjitha aktivitetet tjera të cilat lidhen me rinin dhe me zhvillimin e vendit, kulturës, traditës dhe historisë. Për mua gjithashtu është këtë nderë dhe krenaria veçantë që ripet rasti që sonte jem në këtë turnir, në këtë finalet madhe, në këtë turnir tradicional që për çdo vit me tutje po rritet dhe po masivizohet, me qëllim që edhe të nderojmë veprën e dy dëshmorëve, po sigurisht që edhe të rinjet të gjejnë hapësira për të zhvilluar aktivitetet e veta sportive. Prandaj, sigur kjo finale që kemi sonte, edhe shteti jonë të finalizohet, sa më shpejt që është mundur që edhe bashkëlojtarët tonë që kemi në hall atje, sa më shpejt që është mundur të kthehen pranë nesh, pranë familjes dhe pranë shtetit Kosovës, sepse i duhet edhe historisë, na duhet edhe neve. Vërtet liria ka emër, prandaj mbasi që ka emër neve, na duhen edhe me tutje mobilizimi forcave tona që ta rumbullaksojmë shtetin tonë në të gjitha aspektet, edhe në arenën ndërkombëtare, po sigurisht edhe në tash në sfidën e fundit për pastërtinë e luftës tonë shtrimtare. Urime finalja, faleminderit shumë për ftesën dhe sigurisht edhe finalistëve urime. Faleminderit i nderuar kryetar. Tani për një fjalë rasti, ftojmë deputetin Ferhat Shala. Nderuara familje dhe dëshmorë dhe Bityqi, familje e dëshmorit Mehdi Bityqi, familje e dëshmorit Suleman Bityqi, të nderuar veteran, shumë të respektuar sportist dhe finalist, shumë të nderuar gjithë praneshëm, falënderit shumë kryetar Kastrati, ish-ministër Bityqi, zoti Zogaj dhe ju tjerë praneshëm. Dijem të për i privilegjuar që sonte në finalen e madhe sportive në turneu tradicional që mban emnin e dy vigajve të ushtrisë lirimtare të Kosovës me Mehdi dhe Suleman Bityqi, ky tridreta tradicional i cili po na bashkon tash dhe realisht na ka bashkuar dhe në kalume. Na kanë bashkuar emnat e Mehdiu dhe Sulemanit edhe para lufte, na bashkuan emrat e këtyt dy shtrimtarëve edhe gjatë luftës, na bashkojnë sot emri, puna, vepra dhe lufta e tyre. Na bashkojnë sot sakrifica e tyre ku në lirinë e plot të shtetit Kosovës, nën patronatin e këtij turneu të këtyre emrave të mëdhaj të shtetit shtrimtar të Kosovës, ne sot po i gëzojmë lirinë dhe po i korim sukseset sportive gjitha në eventin. Nuk ka gjë më të shajtë dhe ma të ndershme komtarisht e moralisht, se së organizimet e tila dhe përkujtimet e tila të cilat inkorporojnë rinin të urë, rinin e cila nuk gudzon dhe nuk duhet të harëj sa fikivicën sublime të ushtrisë lirimtare të Kosovës e në këtë rast të Mehdiu të Sulemanit, të cilën banë gjithë shka, qka e banë qenja njërzore për të lirin, për pambarsin, për atë që sot po e gëzojmë bashkarisht. Urime sportistëve, urime dhe ju dëshirojmë një sukses të mirë, ju dëshirojmë një garë ferë, ashtu si që dini ju të bëni. Falënderit shumë finalistëve që sot presim një loj edhe të mirë, edhe të relaksume, sepse Malisheva dhe Drenosi edhe luftën e bombash. Malisheva dhe Drenosi që shka kemi ndorë edhe në kohë më të fështira, dhe sot po ndojmë sukseset sportive, falë atyre që tash falë këti turniri madhështor. Urime, fatë e sukses, e këzofshë që të mund të sukseset. Falënderit shumë organizatorve dhe atyre që në ndërru nësot. Unë si bashkëluftari tyre, dihem shumë fish i privilegjum, sepse u rrita me ta punova, po ta fatin dhe nderin që t'jem pjesë e luftës krah për ta me ta, edhe njeri falënderit dhe urime. Respekt e lavdi që të mund për Mehdi unë të shumë.
deputet zotri Ferral Çala. Ne vazhdim ftojmë për një fjallë rosti zëvend së komandant brigote zotri Ajep Kastrati. Nderuara dhe respektuara familje e Mehdi dhe Suleiman Gëtyqit, i nderuari kryetari kuvendit komunal të Malisheve, zoti Kastrati, i nderuari deputet Ferhat Çala, i nderuari Bestim Zogaj, i nderuari Driton Ajazi, të nderuar të jetë praneshëm, e ndi veten me fakt që jam i lindur në kohën e Mehdi dhe Suleiman Gëtyqit. Suleiman, sot, pas 24 viteve, e di që familjet e tyre kanë dhimbje, por edhe kanë krenari, sepse Mehdi dhe Suleimani ranë në altarin e lirisë, ranë për të mos vdekur kur. Unë nuk do të zgjasë, por më lejoni që në emër të gjithë ushtarëve dhe prorëve të brigadës 121 Ismet Jashari Kumanova, në emrin tim personal, zëvendës komandant brigade, ju përcjelli përgëzimet më të sinqerta nga thellësia e zemrës në këtë përgjetor dhe në këtë turnerë që sot ndahen ekipet fituese. Dëshiroj që ekipet të jenë sa më korrekte që ta shohim një lojë sa më të bukur. Urime e gëzuar për jetë e matë. Falënderit. Falënderit i nderuar zëvendës komandant brigade zotri Kastrati. Ne vazhdim për një fjalë përshëndese ftojmë djalin e dëshmorit Mehdi Bytyqi, zotri Arjen Bytyqi. Praneshëm, ju përshëndes në emër të dy familjeve të dëshmorëve, në veçanti kryetarit të komunës Drenasit, kryetarin e komunës të Malisheve, zotin Çala, zotin Kastrati, zotin Zogaj, dhe gjithë bashkëluftëtarë, aktivistë sportiv, staf organizativ dhe gjithë ju bashkëvendas e mirë të dashur që e bëtë këtë tërni kaq madhështor. Kur në Kosovë ishte bërë problem jetesa, një dëshmurët tonë ishin një ideatorë të organizimeve edukative, sportive. Përkërisht në këtë ditë dhe në mënyrën më të mirë se kjo nuk ka se si të kujtojnë më mirë. One, dy vëllezërit e mi, si dhe vëllai im shpirtëror, Bledi, qëndrojmë gjithmonë bashkë si që qëndruan prindërit tonë. Ata mëse po ku ishin prindër për ne. Ata ishim me ju si bashkëluftëtarë që nga ditët e para të rezistencës e ushtrisë lëvdatë Kosovës, e cila e bërë e të linë të shtetin e Kosovës. Pra, dëshëraj që në mënyrë unifikuese të përbash të rrugën dhe të vërëmë një e ushtrisë lëvdatë Kosovës. Edhe njëherë, ju përshëndesë që dhe praneshme, donatorë, si dhe gjithë ekipët, se për kulturën e tërkuar dhe shpesoj që do të përcilin edhe natën e sotme. Miru u takushin e edicionin të radhës dhe të mirë tradicional me dhe dhe Suleiman Bytyqi. Faleminderit i nderuar zotri Arjen Bytyqi. Ne vazhdim gjithashtu për një fjallë përshëndetëse, ftojmë djalin e dëshmorit, Suleiman Bytyqi, zotri Bledi Bytyqi. Të
nderuar dhe shumë të respektuara familje të dëshmurve, invalidë dhe veteranë të luftës, të nderuar të pranishëm, mirë se keni ardhur në këtë natë kaq të rëndësishme për ne. Faleminderit që gjithmonë jeni pjesë e jonë, duke nderuar dëshmorët dhe duke nderuar turnirin tonë tashmë tradicional. Sot janë bërë 24 vite nga rania dëshmorëve me dedhe Sulejman Mytyqi. Sot, 24 vite më parë, ranë heroikisht për të mos vdekur kur në altarin e lirisë, në historinë e përgjakme të ushtrisë shqiptare të Kosovës me dedhe Sulejman Mytyqi. Ne do t'i kujtojmë gjithmonë me krenari dhe me bureri, pasi që ajo që ata janë pas meriton të respektohen gjatë qëtë jetës. Faleminderit që jeni gjithmonë me ne, faleminderit që na prekrani, faleminderit që jeni ditët më të vështira dhe më të lumtura si që janë këtu sot, duke bërë që një turnej të mbohet kaq i madh dhe të jetë i njohur në rajon dhe me qenë. Lavdi dëshmorëve të lirisë dhe respekt për ju, faleminderit shumë. Faleminderit i nderuar bledh. Tani vazhdojmë në një program të përgatitur artistik për ndërtimin e turnirit tradicional me dedhe Sulejman Mytyqi. Ne vazhdojmë ftojmë një instrumental mësuesin Kajtas Krasniqi, kurse pastaj do të vijë në skenë këngëtari Ramadan Krasniqi me këngë për dëshmorët me dedhe Sulejman Mytyqi.
artistike të gëntrit më lopët.
Thank you.